Kjo është merita e humorit të vërtet, humorit qytetar, dhe unë jam munduar që ta ruaj këtë etikë. Po, dhe do të mbetemi me kaq këtu, nuk është të kam dhe një mik tjetër shok, që e di që... Ma thoni. Një mik tjetër, Lubonja. Kjo është shkruar shumë vite më parë. Zoti Fatos Lubonja. Po. Është mik shumë i mirë i News 24. I njohuri im Fatos. Nuk të them dot mik, nuk të them dot as shok. Arsye fare e thjesht, kur nuk dejtëm tokë. Të dy jemi një lloj, të dy të pa aftë, të dy të pa zot, edhe kur shkruajmë, edhe kur s'flasim kot. Nuk di a është gabim, ndoshta duket faj, ti nuk di të lëvdosh, e unë nuk di të shaj. Ju e keni mik, zotin Lubonja. Dhe shaka me miqton, edhe i qeshim gjithmonë, dhe i hedhim romuze njëri tjetrit, gjithmonë, ndoshta dhe për të përmirësuar sjelljen tonë, angazhimin tonë, mendimet tona, gjithmonë shkojnë në progres. Por, cila është ajo fushë, se ju thatë që është një gamë e gjërë, është një buqet shumë e mirë aty tematikash që ju përfshini në humorin dhe në satirën tuaj. Por për ju, si artist, çfarë është më tepër shqetësuese që ju e sillni me humor në formë goditëse? Gjithçka. Çfarë i shqetëson më tepër shqiptarët tani? Si? Çfarë i shqetëson më tepër shqiptarët tani? Shiko, ajo që shqetëson më tepër shqiptarët sot është pikërisht konfliktualiteti i madh që është në politikë. Prapa media që kemi mbetur, janë bërë gjëra, nuk mund të themi se vetë koha bën që të hecësh përpara. E kupton, nuk mund ta krahasosh me atëherë. Pra ato gjurmët janë lënë, pra? Si? Gjurmët që përma po. E po, janë gjurmë të tjera. Ne kemi folur gjithmonë për gjurmë të vërteta. Dhe në këtë drejtim gjithçka në humor dhe në satirë ka një tendencë, gjithmonë ka një tendencë goditje, që nuk je dakord me atë. Dhe edhe në karikaturë, edhe në vjersha, edhe në organizime të ndryshme humoristike, politikanët duhet ishte mirë që ti shikonin, ti vërenin, sepse është fryma popullore që po i godet. Fjala goditje, po i stigmatizon. Kështu që do t'ishte mirë që ata edhe të korrigjohen, duke i lexuar dhe duke i parë këto gjëra. Se këto nuk kanë dalur kot, si thënë pa. Do kanë patur një rezultat, kanë patur një fjalë të politikanit, kanë patur një veprim të politikanit, kanë patur një fakt, kur është brenda politikanit, ose një ngjarje të cilat nuk janë të rregullta, nuk janë të sakta, janë antiligjore, janë antinjerëzore, janë gjithçka e papranueshme. Atëherë humoristi kjo e godet. Atëherë kthehet ai vetë në goditje, por natyrisht me sens që t'i japi edhe buzëqeshjen. Dhe këtë ka humori, që përveç marrjes mesazhit, jep edhe buzëqeshjen. Dhe thuhet një fjalë. Një karikaturë për një politikan është e rrezikshme. Po më e rrezikshme është kur nuk ka asnjë karikaturë.